Sot në studion e televizionit një rria ja kemi kryetarin e gjukatës të bilorin e Ferizajt, zotëri Bashkim Misenin, ku do të lasim rrëthë për në gjukatë. Kryetar, mi më gjësë dhe mi sërët në studion e televizionit. <tostim> Kërëtot, në fund të vitit e kaluar, patë një përmderje të punës të vitit 2016, ku folë për të arriturat, për punën që është bërë në gjukatën, për efikasitetin që ka qenë gjatë vitit 2016, mund në në flit një pak më te për lidhur me këtë qështje. Që si që e shihni ju vitin 2016, pra gjukatë atë me gjorën dhe ferizaj, mund qubët që ka qenë një viti sukseshëm, viti efikasitetit, Po, unë do të thoja se viti 2016 ka qenë një prej viteve më të sukseshme, do të quaja në vazhdim me këtyre pesë viteve të fundit. Ë këtë tregojnë statistikat po pothuajse në çdo ku vrejet se është një progres i dukshëm i lëndëve të zgjidhura në raport me lëndët e pranuara. Pro, ne synojmë që ta vazhdojmë këtë trend dhe besojmë se dhëtë ketë shumë ti për efikasitet dhe shumë pak vënesa se që ka posur në të kaluarë. Pra, viti 2016 është karakterizuar me me një efikasitet dukshëm të lartë, kjo konstatuat edhe nga raporti i përgjeshëm i kshilit gjithësor për gjykatat themelore, për të cilën nga ka njëftuar, ku vrejë se gjykatat themelore në Ferizaj ka përfunduar një numër shumë të madhë se do të dhaja gjukatat të cilat kanë një ngarkesi ku i me gjukatat me gjukatën tërë. Nëse shprejmi në normën e likuidimit vrejtë si dikur mesatarja e likuiditetit është dikur 130%. Pra, varjanë në varsisht prej cilit divizion apo departament. Shembuli lëndët penale në departament në përgjithshumë kemi dikon bëj 126% të efikasitetit. Që do të thotë se numri i lëndëve apo qështjere të zhigëra është përthoaj se dukë shumë, apo përthoaj se 150% më i masë ato që i pranujë. Më gjatë, a mund të thutë e cilat ato lëndë janë me të cilat shyrtohen të shyrtohen nga në e gjykatës të mellore, e që kanë qenë në dhe prioritetë në vikin e gajuar. Cilat lëndë janë marrë më me prioritetët, Po, lëndët me prioritet piksipori janë ato ajo kategori e lëndëve që është prioritet si pas ligjit. Pra, këtu hinë lëndët me para burgem, në procedurat penale, ndërsa në procedurat kontestimore janë pengem posidimi dhe qështjet familjare dhe raste të tjera që kanë një urgencë të theksuar. Mirë po, si prioritet i viti 2016 kemi posur edhe lëndët që kanë bëjnë me krim të organizu, lëndët që kanë bëjnë me korupcion, dhe lëndët që kanë bëjnë me kategorinë e vejpra dhe penale që ndëlidhen me terorism. Me terorismin, pra. Këto jenë, so, a kënin ndonjë statistikë, se so ka qënë numëri këtyre lëndëve të cilat jenë? Lëndë të terorismit kanë qenë 4 të, në gjukatën të vëllonë në Fejzaj, dhe ato gjithë jam përfënduar. Numërit e akuzore ka qenë dikon ka qenë bi ofër 14 persona të akuzuar për veprat të tila dhe kanë morë repilogur në shkallë të parë, disa për i janë konfirmuar dhe nga gjykata të apelit. Kështu që personat e shpallur fajtor dhe të dënuar nga gjykata të themelorë në Fejzaj, tash janë në vojtje të dënimit si pasa gjukimit formës e prejrë. Gjithashtu, problemën që e keni paracitur e keni parashtruar si problem ka qenë edhe në numri i vogëli gjukatësve, E, jeni më mirë tash, apo ende ka nevoj gjykatat themeljore në Perizaj për numër më të mantë të gjykatësve? Po është në rrje si për procedurat si pas një konkursit të shpallor gjatë vitit kaluar, ende nuk është përfunduar procesi i rekrutimit. Bëtë fjallë për 7 pozitat lira, për cilat presum që ndoshta shumë shpejt të plëtsohën dhe me këtë numër do të rumbullaksohet procesi i regulletimit të gjyshtarëve të nevojshëm për gjykatën themelore në përrizaj, pas që bazuar në regulorën e këgjëkës për gjykatën themelore në Perizaj, është numër i përsaktuar për i 32 gjyshtarëve. Ne aktualisht jemi vetëm 24, dhe kështu që kjo ka ndikuar që ne të mos kemë një efkastet që farë duhet të kishëm. Për shkak se ky numër prej tetë është një numër mjaft i madh. Po thuaj se si një e treta shprehur në është dhe kjo do të ndikonte shumë pozitivisht sikur ti kishme në dispozicion gjatë viteve të kaluara. Kjo ka qenë hendikepi më ma i madh për gjykatën, për shkak se gjykata të tjera kanë një numër duk shumë më të madh se gjykata jonë. Shembulli i Xhilonit apo shembulli i Mitrovicës apo i PES edhe pse nuk kanë garkes më të modhe se institucioni. Mirë po, kjo kanë betur edhe me rastin e reorganizimit, ku këto gjikota kanë posër edhe gjikota të qorkut në teritorit e tyre, dhe kur është bërë fuzionimi në strukturën e re, kanë betur që këto gjikota të kenë përthuaj si njëtë të rejtën në gjithore më shumë. Dhe procedurat për regrytim janë vënuar, përshkak se në konkursin nuk është hopër me ko, dhe kështu që tek në vitin 2016 dhe tani janë procedurat e intervistimit të kandidatëve për gjithar. Ne po besojmë që do të përfundojë së shpejti dhe me këtë numër që do të na bashkangjitet, ne do të jemi në një stat shumë më të mirë se kemi qenë vitet e kaluara. Edhe me gjithatë kryetarë edhe për kundër numrit të vogël, ju jeni i kënaqur si kryetari i gjykatës themelore në Ferizaj me numrin e lëndëve që janë punuar apo janë shqyrtuar gjatë të viti 2016 edhe a keni ndo një shifër e sa so mund të jetë për një gjyklas një lëndë e cilë është bazuar në proporcion me numërin të cilën e kemi posë në dispozion. Numëri i lëndëve të zgjitha është mjaft kurajus, është mjaft i lartë. Nëse morëm i përçindjen edhe me mesatarën e Kosovës, ne jemi bi mesatarën e, e gjyshtarëve Kosovarë për të cilat motët ajo në bostë raporteve analitike statistikore që i gjithë sekretariati i KGK-s. Mirë po, kjo prapë nuk është e mjeftushme. Për shkak se ne, endhe nuk e arritur në atë statë ku të eliminojnë përgjësiva nesë. Dhe sa do që kjo grupacion i gjyhtarëve që është në dispozion tjetë efektiv, ne në me këtë numër nuk do të mund ta të arrim një standart ku do të eliminojmë në përgjësiva në esat, dhe ku qytetarët të do të kenë zgjidhje të rasteve të tyre brenda një kohe sa më të justifikueshme. Nëse do t'i kem në dispozicion 32 gjyqtar, unë po besoj se brenda periudhës prej 24 muajve ne do të mund të arrijmë një standard ku një lëndë nuk do të pret në gjykatë fare, apo pritja e saj do të jetë diku minimal, minimal. Mm. Për shkak të çështjes civile planifikojmë që më së shumti mund të zgjas diku në 3 deri në 6 muaj, por jo më tepër. Kryetor, mund të thuhet se numri i lëndëve rritin edhe tani aksidentet edhe në trafik e kur sipas informacioneve që kemi nëse kalohet në lëndim, nëse është me lëndim, ka lënë atë në vepër penale apo si shkojnë këto gjëra. Po, po aksidentet ku ka lëndime edhe lëndime të lehtë në bazë të legjislacionit aktual është vepër penale. Kjo ndikon dukshëm në rritjen një një e numrit mjaft të madh të këtyre rasteve. Për mendimin tim, da është të, më, të dhe duaj analizuar e gëzitimin e këtin kriminimi në kodën penal. Për shkak se dhe në disa vende kam rejtur se e kanë dekriminalizuar këtë vepër nga kodën penal. Po flasë gjithmonë kur kemi të bëj me jo, me lëndimet të natyre së litë. Dhe tash është foza e rishikimit të kodëve, unë do të propozoj që kjo vepër do të duaj të dekriminalizuar. Për shkak se mbrojtja adekuate ligjore do të mund të realizohet në procedurën e kundërvojtjes. Dhe nuk është të dëmëzdoshme që gjdo vej për të parashirë në kodin penal, përshka këse edhe natyra e kodit penal është që, tjet, që të jetë të reagoj vetë kër kemi vejpra, më atërë kemi vej më të e për serioze, ndërsa mbrojtja asosërojnë në përgjësi mund të realizohet përmes mekanizma të tjerë që nuk do të thotë që duhet të jetë në natyrën e Po javriti vriti numrin e lëndëve këto këto raste? Po duk shumë. Duk shumë. Do kshum. Po sigurt mos ishin këto, me siguri do të ishin një gjendje këtë ndryshe. Po, do të ishte një numër më i vogël i këtyre rasteve. Edhe për gjyqtarët dhe... do të kishin Sh... dispozicion të merreshin me çështje të tjera, mirë po ajo çka është e rëndësishme do të thoya se edhe praktika gjyqësore deri tanishme nuk ka shqiptuar dënime me burgim efektiv për veprat e për shkak se mund të janë lëndime as leta, saqë nuk do të gjejnë ndonjë gjyqtar që do të shqiptojnë ndonjë dënim burgim efektiv. Presisht kanë qenë dënime me gjobë dhe dënime të kurzuar. Pra, mbi këtë bazë, mbi këtë premisë po konsideroj se mbrojtja më adekuate më shpejt do të realizohet në procedurën e mm -hmm. kundërvojtjes sesa të vazhdoj të ekzistojë ky kriminalizëm në kodin penal. Kryetor, cila do tjenë objektive të gjykatës në midorën të Ferizajt për vitin 2017? Mërësigur siguri, keni edhe ato farë objektive të juvë, ato pikat i keni qitë deri ku do të e, dëshironi të arhengni? Po, objektivat e gjykatës për, vit, për vitin aktual do tjenë shkurtimi i kazgjatës të procesere, do tjetë të rritja e besushmërisë opinionit në gjykatë, si edhe do tjetë ngritja të cilësisë të shërbime dhe gjysore, duke përfshirë këtu edhe kvalitetin e vendime dhe, dhe vendim gjys Ne do të punojmë kresisht në këto tri, tre objektiva, në mënyrë që nëse do t'i realizojmë, apo do t'arim që dhe një shkollë caktuar t'i përmbushëm këto tre objektive, ne do t'kemi një situatë shumë më të mirë se që kemi posë në vitë të kaluar. Që do t'jetë me siguri një punë jo e letë për juve? Nuk do t'jetë e letë, kërkojnë shumë angazhem, por besojmë se edhe me rritin e në unë dhe gjyshtarve, edhe me rritin e bashkëmëtore profesionalë, Edhe gjyshtarët aktualisht kanë bërë një përvoj më të madhe se që kanë pasur vitin të kaluara. Kërësisht po flasë për, flas për gjyshtarët që janë emruar në vitin 2015, pra kanë krijuar shpërhit punës dhe kanë krijuar një profesionalizm më të lartë se që e kanë gjyshtarët në vitin e parë. Dhe kjo është dëshmuar se në vitin 2016, ta gjyshtarët kanë qenë shumë produktivë produktiv se ndështar vitin fëllestarë kërë në fëlluar po. Kryetor, përmendat edhe bezushmërin, që është me të një punë shumë e vështirë për të fituar, për të këthyër bezushmërin të këtë gjykata. Mirë po, ajo që vlinë të përshëndetet është edhe hapja me mediat, ndoshta kjo ka kontribuar në fitimin, e ndoshta më te për të bezushmëris, pasi mediat janë ato të cilat japin informacionet për gjykatën. Një kohë më herët ka qenë ndoshta më vështirë të komunikohet mes mediat me gjykatën, mirë po ta një është një transparentës shumë e madhe. Ka ndikuar kjo në fitimi po një kjo një është përmisuar po mendojmë në mënyrë mjavë do më thënë komunikimi me mediat në raport me vitit e kaluara ka ndikuar në këtë segment edhe përshkak se ne kemi zyrtarin e informimit brenda Gjekotës dhe roli i këti zyrtari është që tjetë në bashkëpunim dhe në koordinim të plot me mediat në mënyrë që mediat tjenë të informuara sa më shumë për aktivitetin e Gjekotës për shkak se është e njohur se një publik mirë informuar është një publik shumë më i, i besueshëm se sa një publiku të cilit i mungojnë informacionet themelore për aktivitetin e gjykatës. Ashtu që ne informojmë rregullisht mediat për seancat që zhvillohen në gjykatë. Mediat njoftohen në mënyrë elektronike, por edhe është faqja zyrtare e gjykatës ku kemi filluar të publikojmë orarët e seancave është një risi se tani janë duke u publikuar edhe vendimet, vendimet gjithësore, dhe kjo është shumë e rëndësishme, përshkak se qdo kush që është interesuar për ndonjë vendim gjithësor, do të mund që letësisht të gjejnë në fosën e gjithësorës. Dhe gjatë këti viti ne planifikojmë që gjitha vendimet gjithësore të formës prejrë të ti publikojmë në, në fosën të nëzërëtorë. Dhe kjo besoj se indimon shumë transparentës dhe dhe logarithënjes në mënyrë që jo vetë media, por dhe gjdo kush që mund të ketë do një interesim, letësisht mund të gjejë vendimin gjyëtësorë se si është vendosur dhe, dhe arsëtimi është në kodër të vendimit se pësë është vendosur për kresh në atë mënyrë. Kryetor, jini duke i bërë përgatitje të fundit për të kaluar të objekti i ri, ku do t'jen kushtet shumë të mila, dhe rikun ka në rritur pun dhe kur pritet të kalani në objektin e ri. Pasë si, të vërtet në këtë objekt u kënjë <coughs> kushtet kanë qenë, mos të temi të vështira, mirë po kanë qenë minimali për punën në që e bënjë. Po objekti është në fazën finale, kanë betur që të përfundohen vetëm edhe salat të gjykimeve, për të pajisun me inventarin për kasë dhe për të reguluar në mënyrën që farë duhet të, të reguluar. Pra, përprejsum që këto punë të përfundohen dhe të levizim në objektin e ri është një objekt i cili ofron hapësirë të mjaftueshme dhe nikësisht ofron edhe kushtet e nevojshme për shkak se është dizajnuar në bazë të standardeve moderne që aplikohen me rastin e ndërtimit të, të objekteve të qytetit dhe besojmë se do të jetë një mundësi shumë e mirë, edhe për të rritur efikasitetin, por do të jetë një mundësi edhe shumë e mirë edhe për vetë transparencën e punës së qytetit. Nga se salat e gjykimve që janë në numër të mjaftushëm do të mundësojnë që po thuaj se qëto sa onë ne të ambojmë në salat e ku afroën mundësit edhe për media, por edhe për opinionin publik në përgjësi që janë të lirë dhe mund të përcjelin sa onë qatë. Përshka këse sa onë qatë se në bin 90% janë publike dhe publiku interesuar mund të vi të marrë pjesë. Po sikur të ishte numri edhe më i madhë që përmendet i gjyqtarve dhe në këtë objekt kujni i ka qenë ndoshtë adhe më vështivë punohet, ndërsa aty me siguri edhe po tjetë numri edhe më i madhë i gjyqtarve dhe tjetë objektit, komoditeti më madhë. Objekti aktual nuk i plëtson kushtet e hapsirës. Ne kemi detyru... qenë të detyruar që një objekt të amaro me qera dhe të ishvendosu një divizion, është ku aktualisht punohet në civil, vetëm për të kaluar këtë periudhë në mënyrë për shkak se objekti ekzistues nuk i plotëson kushtet, janë vetëm tre solla të gjykimeve dhe nuk ka zyrat mjaftueshme për gjyqtar. Dhe as për stafën tjetër atë mëse. Ë kryetor, jemi në fund të kësaj bisede, <coughs> sot keni edhe musafirin në gjykatën e themelore në Periz, ai ku do të jetë edhe Ministria e drejtësisë. Cili është qëllimi i kësaj vizite? Po është një vizitë të rregullt që Ministria e drejtësisë ka vendosur të bëjë gjykatave themelore të Kosovës. Ka qenë ditë më parë në gjukatën të Milonë Mitrovic, sot do tjetë në Ferizaj, dhe ditëve tjera do tjetë dhe në gjukatët tjera. Êshtë për të informuar për punën, për aktivitetet, për sfidat, për sukseset e gjukatëve. Êshtë një vizita mirësar dhe do të quaja për shkak se pikës pari i gjithë legislacioni i cili aplikohet nga gjysori kalon për mes Ministrisë Drejtsisë dhe Ministria Drejtësisë është sponsorizu e këti legislacioni. Kështu që ne sot do t'i paracisëm disa propozime për amendementimin e disa ligjeve dhe që besoj se Ministria do t'i merë parasysh për shkak se konsiderojmë se nëse do të ndryshohen disa segmenteve të legislacionit do të rritët shumë të i për efikasteti dhe do të eliminohen vonesat dhe formalitetet e panevajshme. So janë gjosat që të ndryshohen? Po është faza e rishikimit të legislacionit, kryesisht penal dhe civil, me cilat gjykata ka më së shumti punë dhe ne do t'i arsytojmë sepse po i bëjmë këto propozime. Janë propozime besoj që të domëzdoshme, që ato ndryshime të gjenë vendin në këto ligje, dhe kam bindje që Ministria do të reflektoj dhe do t'i inkorporojnë në, në projekt amendamentet që do t'i dërzoj në kuvendin në Kosovë. Kryetar, ne falenderojmë shumë se keni gjetë kohën në studion e televizionit të ri dhe përkundër asaj që sot jeni me vërtet i ngarkuar, pra pritni edhe ministrin, mirë po edhe detyrat e përditshme që keni. Ju falenderojmë për bashkëpunimin që keni me televizionin e ri dhe me mediat këtu në Ferizajt. Shpresojmë që dhe më të ndarmë të bashkëpunojnë në mënyrë të tillë. Ju falenderoj edhe unë dhe jeni të mirë së ardhur për të përcjellë çdo aktivitet gjykatës dhe nikosisht kam konsideruar raportimin ju e juaj korrekt. E këtë vetëm në fund, në ju pëtëm për klubin e futbolit, gjykatës që po keni më njaftë suksese, kështu që shumë shpejt do të akumin i ndeshe mitësore me sigurim me ekipin e media. Po besoj se suksese do të vazhdojnë edhe në këtë sezon, përshkak se edhe se vitin e kaluar kemi qenë më njaftë suksese. Fitus Ligës kampionve, nuk po, do t t <laughs> të të pak. Ligës së institucioneve, besoj se do të vazhdoj këtë randë i suksese. Atër pandirit, suksese, shpesoj do të shimin e n